Jeta e madhërisë së saj është një modeli për kryer i përkushtimit në shërbim të kombit, shtetit dhe qytetarve. Mbretëresha Elisabeta e dytë ishte përbashkuesja e kombit e pranuar gjërësisht si simbol i stabilitetit të mbretërisë bashkuar dhe botës. Për 7 dekada, madhëria e saj u hoqi, inspiroi dhe ndihmoi mbretërinë e bashkuar në ndryshime të mëdha për forcimin e identitetit kombëtar, rritjen e ndikimit gjeopolitik dhe të pozitës ndërkombëtare. Respekti e nderimi që populli mbretërisë bashkuar dhe njerëzit në të gjithë botën po tregojnë gjatë tyre ditëve të zisë është mirënjohja për kontributin e madhërisë së saj për mbretërinë e bashkuar, njerëzimin dhe paqen. Me mbështetjen dhe frymëzimin e mbretëreshës Elisabeta II, qeveritë e madhërisë së saj ka ndërtuar bashkëpunimin e miqësinë me qeverinë dhe popullin e Shqipërisë. Rezultati i këtij bashkëpunimi dhe kësaj miqësie janë marrëdhënie të shkëlqyera midis Shqipërisë dhe mbretërisë bashkuar. Këto ditëzije, populli shqiptar i shpreh ndjenjat e simpatisë, solidaritetit e miqësisë popullit të mbretërisë bashkuar për këtë humbje të madhe dhe nderon e respekton kujtimin e madhërisë së saj të ndjerës mbretëreshë Elisabeta II. Në këtë seancë plenare shqipranishëm edhe ambasadori i madhërisë së tij, mbreti Charles III, shkëlqësia e tij, zotja Lastar King Smith, mirë se erdhët zoti ambasador. Në shenjë nderimi e respektit për ndarjen nga jeta të madhërisë së saj, mbretëreshës Elisabet, nderuar koleg, ju ftoj të mbajmë një minutë heshtje. Pushafshin në faqe madhëria juaj.